Do të rikthehemi me informacionet nga rajoni ynë. Më konkretisht bëhet fjalë për Kosovën. Zhvillime të rrufeshme, të shpejta, cilat ne te ABC News i kemi ndjekur ditë pas dite, me qëllimin e mirë për të qenë po aq pranësaj siç kemi me çdo rreth tjetër të Shqipërisë atje ku kemi studiot tona. Dhe në studion e ABC News në Prishtinë sot na pret një shkolege, le ta quajmë, por aktualisht një kandidate në listën e vetvendosjes. Alma Lamaj, Alma Mimbrëma. Mimbrëma Sonila. Të cilësova një ish kolege dhe ky që një informacion le temi i ditëve të fundit, sepse Alma Lamaj ka vendosur të jetë sërish aktiviste, jo në media, por në politik. Pse kjo zgjedhje, Alma? Ka shumë shpjegime, shumë arsye. Natyrisht ishte vendim mjaft i vështirë, sepse nuk është të lehtë lësh profesionin për cilin ke investuar shumë. Prej 10 vitesh, mirë po gjykova se angazhimi im do të ishte më i vlefshëm në politik. Do doja që të njëjtin angazhim, me të njëjtin përkushtim, me të njëjtin pasion, që kam bërë gazetarin, ta bëj edhe politikën. Kjo ishte arsyeja kryesore, sepse është momenti që në Kosovë të krijohet një politikë e re. Janë votuesit ata që e kërkojnë me ngulm një politikë të re, një klasë të re politike. Dhe pikërisht për këtë arsye zgjodha vetvendosjen, lëvizjen vetvendosja, e cila përfaqëson në fakt një klasë të re politike në Kosovë, e cila është e ndryshme. Mund të them se cilat janë arsyet, sepse kalova në vetvendosje. Do të flasim dhe për arsyet e të vetvendosjes, do të flasim dhe për vetvendosjen, por unë dua edhe një moment të qëndroj tek çështja e gazetarisë. Sepse edhe në Progres raportin e fundit për Kosovën është vënë qartë që flitet për një mungesë të pavarësisë së medias, për një moment të vështirë për gazetarinë, në cilën ti ke qenë pjesë e saj. Kontribuohet më shumë në këtë form, Alma, dhe si do të jetë kjo zgjidhje për vendin, cili është më i riu në botë dhe duhet të japi idenë se po lufton për të arritur ato me të rëndësishme demokracisë ku media është ndër më kryesoret, media e lirë. Natyrisht, media e lirë është një nga shtyllat e demokracisë, është watchdog-u i demokracisë, monitoruesi. Dhe unë personalisht këtë jam përpjekur të bëj gjatë gjithë kohës. Kosova faktikisht, media në Kosovë fatkesisht nuk mund të jetë aq e ndryshme sa niveli politikës ose niveli i shoqërisë. Kjo ndodh në çdo vend të botës. Situata kohët e fundit si duket vjen duke u keqësuar. Madje mund të them një gjë që pikërisht dje kishim largimin e një gazetari vetëm sepse largimin nga puna flas vetëm sepse bëri një pyetje të vështirë ndaj një personaliteti këtu në Kosovë. Kjo tregon gjendjen e rëndë në cilën punojnë gazetarët këtu në Kosovë. Natyrisht nuk mungojnë përpjekjet e gazetarëve, mirëpo çështjet janë shumë të komplikuara. Një treg aq i vogël saqë është Kosova nuk garanton vetë financimin e medias dhe pikërisht këtu lindin lidhjet të ndryshme të politikës. Politika fatkesisht i ka duart në media në Kosovë. Dhe po rrëmben shumë gazetarë të mirë, duhet ta pranojmë, Alma Lama nuk është e vetme me këto zgjedhje, po na njohin me lëvizje të shumë llojit atë gazetarëve që hynë në politikë. Është për të parë me shqetësim kjo gjë, apo ndoshta të shpresojmë se këta do të cilin frymën e ret për mbysjes së gjërave? Motivi për cilin unë e braktis gazetarinë është pikërisht këtu, sepse e shoh si një hapësirë më të madhe për të luftuar për ato parime për cilat unë luftova në gazetari. Faktikisht ka një gjë të përbashkët mes politikës dhe gazetarisë. Gazetaria shërben për publikun. Misioni gazetarisë është të shërbejë publikut. Mënyra se si unë e kuptoj politikën është pikërisht kjo. Zyrtarët janë njerëz të cilët duhet të shërbejnë publikut. Kjo është përbashkëta midis këtyre. Natyrisht media e monitoron politikën dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mirë po, hapësira në të cilën media sot në Kosovë po punon dhe po jeton, nuk mendoj që është ajo që duhet. Duhet vërtet që të luftojmë. Unë jam një nga njerëzit që vërtet nuk kam dashur të shoh gazetarët që futen në politikë, që politikat i rrëmbejnë gazetarët. Mirë po, jam një nga ato zëra që në politikë do të kontriboj më shumë për një media të pavarur, për një media me të vërtet pavarur dhe të standardeve të vendeve perëndimore. Dhe unë e uroj këtë gjë, Alma, sepse ke qenë një ndër gazetarët më të mira dhe shpresoj të jesh në vijën e parë edhe në politikë. Mirë po hyn me një lëvizje si vetvendosja, e cila për herë të parë po artikulohet me një ambicie shumë të fortë për të marrë pjesë në zgjedhje, për të hyrë në parlament dhe për të pasur një zë të sajin. Sa shpresoni që me vetvendosjen mund të keni një mundësi për fajësimi në parlament? Të mos harojmë që po hyn në një kohë ku zgjedhjet zhvillohen shumë shpejt, nuk ka shumë kohë për të menduar, programi duhet shpalosur, organizimi duhet jetë në mënyrë frenetike.
Zgjedhja ime për të hyrë në vetëvendosje natyrisht është e menduar mirë. E kam ndjekur vetëvendosjen si gazetare që në ditën e parë të krijimit të saj. E kam ndjekur se si është rritur, se si është pjekur politikisht. I kam ndjekur që ndrimet e tyre, natyrisht, jo vetëm unë si gazetar, por dhe shumë gazetar të tjerë dhe shumë pjesëtar të kësaj shoqërie, ndjen një lloj përputhje të mendimeve dhe ideve me këtë lëvizje, pavarësisht mundësisë për të ndikuar apo jo, njëjt me qëndrimet të cilat i ka vetëvendosja. Kur them që e kam ndjekur duke u rritur, ajo që mund të them sot është që lëvizja vetëvendosje ka një shtrirje të jashtëzakonshme. Ta them sinqerisht, këtë nuk e dija përpara se të bëhem pjesë e kësaj lëvizje, por pasi u bëra pjesë e kësaj lëvizje duke marrë pjesë në takime të ndryshme, pash që aty nuk janë më vetëm të rinjt, një adoleshentë etj., pa aty shoh grup mosha të ndryshme, pleq, vajza, gra etj., gjë që tregon një rritje masive të kësaj lëvizje. Kam ndikuar sigurisht situata e rënd politike, mlefi me qeverisin aktuale, klasa kompromentuar politike, por edhe idet e kësaj lëvizje. Është një lëvizje mirëfill politike me koncepte të qarta, me qëndrime të qarta. Lëvizja vetëvendosje ndryshon shumë nga subjektet e tjera, sepse gjatë gjithë kohës ka thënë të vërtetën, ka thënë realitetin. Nuk ka bërë diplomaci me qytetarët e Kosovës. Po, është e qartë, shumë e drejtë që një forcë e re kur hyn, dëshirën më të madhe ka të kanalizojë energjinë të pakënaqurve. Nuk diskutohet. Mirë po, ajo që vlen për të kuptuar është tani cila është kjo alternative vetëvendosjes, sepse vetëm të kritikosh një klasë politike nuk arrin dot të jetë mjaftueshme për të qenë edhe të përfaqësuar. Për një program dhe alternativë të mirëfillt, ekonomik, politik dhe në gjitha degët, është punuar seriozisht dhe kur do shpalosit ky program? Ky program tashmë është shpalosur, madje mund të them që lëvizja vetëvendosje është e para që ka shpalosur programin e saj, shumë të qartë të ndarë në 100 pika, ku pikat kryesore janë shtetë ndërtimi dhe zhvillimi. Pra janë këto dy pikat kryesore të programit të vetëvendosjes, të cilat elaborohen në pikat të tjera. Mund të them që është e para dhe partitë të tjera ende nuk kanë shpalosur një program. Lëvizja vetëvendosje ka kohë që mendon politikisht, që mendon për zhvillimin e vendit dhe i ka shumë të qarta ide të saj. Fokusi kryesor natyrisht do të jetë tek sundimi i ligjit, tek drejtësia, padyshim edhe tek proceset politike siç janë suvereniteti. E dim fare mirë që Kosova ka një pavarësi të kufizuar, të kushtëzuar. Lëvizja vetëvendosje është nga ato subjekte politike që nuk dëshiron t'ia bëjë shefin vetes dhe thotë që ne jemi shtet i pavarur me suverenitet të plotë etj. Duhet të shihen problemet që më pas të diagnostifikohen dhe të punohet për to. Ka dhe plot pika të tjera në lidhje me zhvillimin ekonomik. Mund t'ju them një gjë më kryesore që lëvizja vetëvendosje synon që të mbështes ekonominë vendase në kuptimin që prodhuesit vendorë etj. Për momentin Kosova është hanë pa porta, nëse më lejohet ta them kështu, ku secili shtet i rajonit apo i botës mund të sjellë produktet e saj në Kosovë. Ky lloj importi ka edhe mbështetjen e tij politike, sepse shumë nga këto kompani të cilat vinë sot në Kosovë janë donatorët më të mëdhenj të klasës politike. Pikërisht për këtë arsye mundojnë edhe ligjet adekuate të cilët do të siguronin një treg të mirëfillt që do të nxiste edhe punësimin edhe zhvillimin e Kosovës. Alma, sigurisht që është një program i detajuar.